Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se vjeta. Si ka nisur kjo histori? Armando Kimbega është ishte miku im më i mirë në Francë, kam jetuar në Francë për 5 vite. Më propozon pushurin e vet. E akceptoj, ishte vajzë shumë në rregull, familje shumë në rregull. Pastaj si çdo çik tjetër patëm konflikte. Bashkëshortja ime kontakton me kryerin e vet, bisedon, se të thash, dhe në orë të bona mësak, të ku shprej, aty e i shprej që e pëlqen kryerin e vet. Pra, personi që quhej, ma thuaj edhe njërë emrin? Armand Agim Kega. Ok. Ky person... Se të mamë di kërë. Pa, ky person ju ka prezentuar një vajzë. Dhe juve nisët një lidhje serioze me vajzën. Familjare më sa. Dhe patët një konflikt, një ngërç në lidhjen tuaj. Që një gjërë normale? Normale, si që ka zënë ka gjdo të shift. Shko familje, gjdo njëri, gjdo të shift. Por, me sa duket, personin fjallë, motrë me sa në fjallë, gjenë momentin, në rastin, gjenë dopsin e kësaj, dhe i shprej që e pëlqenë. I shprej që nuk e shtetë në së një i tërin, për shtetë një i pëlqen, i shprej që se mos kemi në marë. Kushërirës vetë? Kushërirës vetë. Kjo është në, kjo, për të jam në i sopuar, se nëse të ishte gua ime dhe i kushërirë ati, në thojsa, ke mund të pëlqen dhe, po motërën e vetë, kushërirën e vetë, për mos e paj ma i qinur, nuk e di, nuk kam asin gua emi që fjartë një dosë të personë. Në Facebook, kjo komunikon këtë pjesë. Kërkon që të takoj edhe në orë të vonat natës, vajza nuk e akcepton të kërkes. Kërkon edhe për herë pasere, kërkon që i shprej që nuk do ketë probleme, i shprej që nuk do të shokë kënde veta, kjo e më gamë në ndryshme. Po, vajza i ka bërë bise dhe screenshot, i ka printuar, pasaj i ka fshirë, i ka printuar në shpinë e vetë, për arsyen që përta vajza që kam premtuar se nuk i tjetë lështë anës pasit në mund dalë të qka, por unë tjeme pasën me vetën time, nuk kam dashë të shprek të gjohë, kam dashë të marrë me vetën varë, se është e tupshme për mu të të regoj ty, ose duke të pita pajamentin tonë, si dhe regoj që nuk kam të regu dhe për ne e kam ajtë fshetë, të më thonë një femër që to, por vajza i shprejte që o mamë të kam vla, par po thu, i një rjuhim, i gjakuim, kurse mamë dhe të është nuk të shofë më si një jënë tim. Sot e tutje nuk të shofë më të sot, e mrapa nuk të shofë më si një jënë tim, po të shofë si një jënë që më përqenë, ti me e si këdur. Dhe më pas, si keni vepruar, keni pasur kontakt me këtë? Po, kam pas kontakt me këtë, nuk më akcepton të qeshte, me pa të shqinë më të madhe. Qeshte? Qeshte. Andaj të e që e motër se qeshte. Jam i shokuar nga pjesa, pjesa e madhe që qeshte, nga kjo jam i shokuar qeshte. E më thosht ti nuk dhe kesh kur duatë, nuk dhe lgruaj ato dhe nuk dhe kesh kur. Shikoj që vajza e qenë gjithë kose të ndosur në impresion e shokuar, në këtë pa fjallë, nuk di dhe qëfar t'i komunikonte, më thjesht komunikon që kjo gjon bëllet këtu, dhe me e marrë me vete dhe e mdeke, ti si mandë, du të mërri sa më largë me e dhe së rëri sa më largë bashkëshortë të tim, nuk du të adhi i gjallë për këtë vekë. Atërë, ma në të kërë nërviste, më duhet të tërgoj personave në fjallë, se personit në fjallë, ose familjes në fjallë, dhe atë duhet të trasmetoj të njëzve që nuk funksionon kështu, nuk mund të nuk të kesh shansë dhe nuk të kesh mundësin që kur të shikojsh të grunë të ime se motërën të ndë nga anë ajo dhe si një motër seksuale. Njësa tjetër është që vërtet du të përfytyroj të janë gjithë fytyrën e vërtet kush është se në publik në gjithë të një personin ndershëm shumë bujarë, shumë një pritës apo si gjithë të kësa natyre, ndërko që është një person që vetëm kërkon favore seksuale të kushurit vetë, asë gjithë më tepër. Është një person i cili do t'i dalë fytyra e vërtet në publik t'a njohin gjithë njerëzit, sepse afrohet miq, shok, kemi miq shok për bashkët, kemi miq shok për bashkët për e vitesh,
ta dinj se kush është ky master. Pra ju vetë ta dinj ky master se për të mbrojtur persona të tjerë nga ky. Për të mbrojtur familjarët e gruas sime, për të mbrojtur miq, famnun në grad ose nëse të miq vetëm, edhe për të ngjerë këtyn në vërtet këtë. Do ta djegë edhe penalisht. Mhm. Do ta djegë edhe penalisht këtë person, si këtu edhe në Francë. Po me këto mesazhe, nuk kanë plan të ndalë djegë ku jam. Nuk kanë plan të ndalë me këtë, kanë plan të shkojnë deri në fund, derisa ai person ose të bukosë dhe marrë të që meriton.